E dudikën, ama jo, ende. Po, jena prish për momentin. Se e prish? E martu me jam kon, ama shumë u kon, se kum najt vet, e du shumë vet mina, për den, jem si lej d*** ti une. Ma jo kon Gjermëni, jem kon këtë shumë këm vuj për to. E këna lon njën i tjetërin për kërgjëheq, për senet kuta, për gjelozi. A kish pris që kini me u bu bashkë? Po, edhe mus mu bu bashkën e pras ato ende. S'manin për asni një moshkull tjetër për sto. Zdi shumë e kum dosha atë moshkull. Gjënë t'janë. Më të regon, a e ke gjithë fatin e jetës apo ende? Jo, e du dikën, ama jo, ende. E du dikën, a e dinaj që ti e dënë? Po, jena prish për momentin. Se e prish? E martu me jëmë konë, ama... Apo? Sa je konë e martu me, për sa konë? Dë vjetë e gjysë. Edhe a ka përfundu të shka mes jush, a ju? Po, amë po prej së më pajtu ende. Do të ta ka jep një shenjë që ka... Dedikon. Pas dhjene ende të martesës? Po, dedikon. Cili ka qenë kontakti fundi që e ke pas? Për me dollë me pini kofe. Dhe që e ke pon? Po, ende nuk i na dollë, pe pres. Se ke caktu ditën? Jo, nesër. A të shkrujti a i ty, apo ti ati? Jo, i kum shënuan ati. Ti po e dhe ishe ende? Po, shumë e du. Edhe aj, a hezitoj me tonë po, ose ju, ose shofim? Po, edhe në ditë që më dënë aj, po e ko krytë e ngritë, atë në kokë furtë është, për një vendim kërë të merë. Sa ka qenë e fështirë për juve me ardhë dheri të përfundimi i martesës, edhe me bindë vetën psikikisht edhe emocionalisht? Shumë u konë, se kum najtë vetë, e du shumë vetë mina, për den, jem si lejtë t'i une. Kë qëndrua është e mbyllme? Po, shumë, ajo konë Gjermëni, jem konë këtë shumë këm vuj për to. A ndi mundi kosh me te i kalu situatë? Dhe i dikëm, familja. Që atë ishin familja? Më ka ngushlu gjitha familja. Po, kosh ka qenë faj? E këna lonë njën i tjetërin për kërgjëheq, për senet kuta, për gjelozi. Cili gjelozi ke ma shumë? Aja dhën, ama aj ma shumë. Lërgësia, ka pasat e gjelozi ma shumë? Po, dhe i dikon. Se sa vite ka shkua jashtë? Aj vetë sa u shku, nështë aj ko 6 mujë, po orë në Kosovë është. Aj ke po? Po. Kure pove, mas një kohë, të regëmi pa ka shumë emocionet që i ke pas. Zdive që këtë yra më kujtuat, kështë shumë i bukër sytë e kaltërt. Sytë e bukër? Ta jepi në i shenjat, përshënditja, të ka shikua, t'i qka heq? Jo, më ka full, i nga dollë, kështë. Njëherë, i nga dollë, vishë i nga po, a më s'kina nga i të shënë. A ki shpris që kini me u bu bashkë? Po, edhe më s'mu bu bashkë, në e pres ato ende. S'manin për asni një moshkull tjetër për s'to. Se e thukë kështë, qka t'ka bo në i për vitja? Zdi, shumë e këm dosha e të moshkull. Pine e s'ku shkën, vore të dhe me shëqni, sa kanë kushte. Ti personalisht? Dhe i dikon. Il qeni e jatë notën? A më nuk dalë shpesh. Sa herë del gjatë qaves? Dy herë një oftë, një herë, vorët. Ku të veqen me shku mas shumë? Kështë në përklope nuk dalë, a më kështë neja kështë tjeshtë, anë mërejnë kështë. Ju shumë. Prishti nuk dalë, kështë në klopë. Me kënë delë kështë më shku? Me mutër edhe me shuqë. A më të regon, a e ke gjithë fatin e jetës apo ende? Jo, e du dikën, ama jo, ende. E dënë dikën, a e dinaj që ti e dënë? Po, jena prish për momentin. Se e prish? E martu me jam konë, ama... Apo? Sa je konë e martu me, për sa konë? Dë vjetë e gjysë. Edhe a ka përfundu të shka mes jush, a ju? Po, ama po prej së më pajtu ende. Do të ta ka jep një shenjë që ka... Dhe i dikën. Pas dhjene dhe të martesës? Po, dhe i dikën. Cili ka qenë kontakti fundi që e ke pasë? Për me dollë me pini kofe. Dhe që e ke pon? Po, ende nuk i nga dollë, pe pres. Se ke caktu ditën? Jo, nesër. A të shkrujti a i ty, apo ti ati? Jo, i kum shënuan ati. Dhe thë ti po e dhe ishe ende? Po, shumë e du. Edhe aj, a hezitoj me tonë po, ose ju, ose shofim? Po, edhe në ditë që më dënë aj, po e ko krytë e ngritë, atë në kokë furtë është. Për një vendim kërë të merë. Sa ka qenë e fështirë për juve me ardhë dheri të përfundimi i martesës, edhe me bindë vetën psikikisht edhe emocionalisht? Shumë u konë, se kum najtë vetë,
e du shumë vetmina, apo den, jem si lej depresione. Ke qëndruasht të e mbyllme? Po, shumë, ajo konë Gjermëni, jem konë këtë, shumë këm vujtë për to. Ui. Ta ndimu, dikosh me te i kalu situatë? Dhe i dikëm, familja. Qa të ishin familja? Më kanë ngushlu gjitha familja. Po, kosh ka qenë faj? E këna lonë njën i tjetërin për kërgjëheq, për senet kuta, për gjelozi. Cili gjelozi ke ma shumë? Aja dhën, ama aj ma shumë. E thot lërgësia, ka posa të gjelozi ma shumë? Po, dhe i dikon. Që sa vite ka shkua jashtë? Aj vetë sa o shku, nështë aj ko 6 mujë, po orë në Kosovë është. Aj ke po? Po. Aj në, kur e pove, mas një kohë, të regëmi pa ka shumë emocionet që i ke posë. Zdive që këtyra më kujtuat, kështë shumë i bukër sute kaltërt. Sute bukër? A ta jepi në i shenjat për shënditja, të ka shikuat i qka heq? Jo, më ka full, i nga dollë, kështë. Njëherë i nga dollë, vishin nga po, a më s'kina nga i të shëmë. A ki shpris që kini me po, u bu bashkë? Edhe më s'mu bu bashkë, në e presë ato ende. S'manim për asë një moshkull tjetër për sto. Se e thuk shtë, qëka të ka bo në i për vitja? Zdi, shumë e këndosha e të moshkëll. O familja, qëka të thëtë? Me uri këthy, a me vazhdo të jetën? Jo, familja, më thëtë të që shdush, vendese. Se e din që e dushëm, nuk e kjo dur për tje. A ja vlin për një moshkëll, me hup kohen, edhe me qëndru me atë shprisën që një ditë ka mu bo në mirë? Po ja vlin se e në gjumë në një një tjetër, një në atë njëjt, apo kupten? Kina dollë bashkë, kina shku gjithë ka bashkë, veç puna që në ka ndo. Qa me ndonë, dy persona kur duhen, a mund të të me pasë ndarje? Ju, veç vore, trathia. Tashkë, me si në juvë, ko shkën nuk e ka doshtë, ose e ka doshtë ma pakë? Jo, dy të kina doshtë një tjetër në shënë. E di që është gjendje gjithë shka me bu. Unë i që ndrëja saj se kur duhen, dy persona s'kan shansë me ndo kur heqë. Pa varë, se shkrit buta me uru të lu. A ke vriti diqka që ajtë ka doshtë ma pak? Jo, e di që më dhe. A ke vriti në ndryshim në martis? Jo, se e këna alo një një tjetërin për sanet kuta. Shëqnia, qështë? Edhe prej momenti që ti e ndo, a të ka shkru në i herë? A e ka morë hopin drejti? Unë ka shkru një herë. Në të një? Po, unë i kumë shënu vazhdimesht, a më tash edhe ajo më shkru. Se e kumë po këtë pëshihëm. Që se kështë pas mundësi me këti kohen, a e kështë fshi plëtsesh për jetës? Jo, kërë. A kështë pas qëfë mësë me të ndodhë? Jo, kërë. Veq e kështë vazhdu me to e. Pse kështë? Zdijet për e shtërë. Eri e bukur, pse kështë? Krejtë më thojnë. Jetën për para. Po, e di, krejtë më thojnë, a më e dushëm në ekstrem. E të ashtër të falim dhe i qëmë për kohen, s'po të mundoj ma shumë. Edhe ju veq e bashkë. Edhe me shpresë që kimo u bo bashkë, keni me uri bashkë. Gjendë janë.